Live from Tirana, Social Top 5. Ejo, ejo, jemi në Social Top 5 në rubrikën e përjavshme të Live from Tiranës, ku sigurisht jem marrë në shqyrtim shumë personazhe, vi personazhe që kanë bërë bujë këtë javë dhe është kuptuar se sa followersa kanë marrë ose sa followersa edhe kanë humbur. Sepse sot, si rallëher, kemi dhe personazhe që kanë humbur ndjekës. Sigurisht nuk flasim për shifra shumë të mëdha, por ka pasur dhe humbje në followersa ose ndryshe thënë ship në ndjekës në Instagram. Ka qenë një javë mbushur plot me showbiz, një javë mbushur me prodhimtari të ndryshme, sigurisht kryefjala ka qenë premiera e filmit Peserio, nga ku dhe patëm propozimin romantik të Donaldit dedikuar Borës. Kështu që le të nisim pa humbur kohë me personazhet. Un kam marr 10 në shqyrtim, po do ta nis me vendin e 10, që është Angela Peristeri. Nga 562.000 ndjekës ka shkuar në 561.000 ndjekës. Angela për këtë javë ka humbur 1.000 ndjekës. Këngëtarja ka qenë ftuar në Pardon My French, emisionin ton radiofonik, nga ku ka zbuluar se për këngën 1960, nga ku ka bashkëpunuar me mua dhe Kledi Bahitin, për posve data demit, që sigurisht është këngëtari që shoqëron Angelën vokalisht, ka qenë dhe një mendim për ta bërë këngën me Luiz Ellin. Ndërkohë, ka zbuluar ekskluzivisht se së shpejti do të vi me këngë të reja, me projekte të tjera dhe ku ka folur pak për eksperiencat në Eurovision. Do të kalojmë në vendin e 9, Luiz Elli, i cili për këtë javë nga 625.000 ndjekës ka shkuar në 626.000 ndjekës, ka rrëmbyer 1.000 ndjekës. Jo më larg se para disa ditësh janë publikuar foto të Luiz Ellit në studion e Darko Dimitrov, producentit nga Maqedonia e Veriut, nga ku Luiz Elli dikur ka bërë këngën Sa e shit e zemrën dhe Iluzion, e me çduket është me një skuadër shumë të fuqishme, sepse tekstkruesi i materialit që do të vi së shpejti është Lindon Berisha, autori i këngës nëntori nga Arilena Ara. Ndaj kam përshtypjen që Luiz Elli kësaj radhe vërtet do të sjellë një produkt më se artistik dhe më të fuqishëm se çdo këngë që ka sjellë më përpara. Por mbetet për të parë deri në momentin që kënga do të publikohet. Vendi 8, Ronela Hayati, nga 790.000 ndjekës ka shkuar në 791.000 ndjekës. Edhe Ronela ka rrëmbyer 1.000 ndjekës për këtë javë, e ndërkohë u thash do të dali çdo javë këngët e reja të mini albumit të saj Bardh e Zi. Kanë dalë dy, këtë javë dhe letreta, dhe do të keni mundësinë të shihoni edhe dy këngë të tjera, cilat janë më se ekskluzive ala Ronela Hayati. Vendi 7, Fation Kuqari, i cili nga 592.000 ndjekës ka shkuar në 594.000 ndjekës, ka rrëmbyer 2.000 ndjekës për këtë javë. Pretendohet që Fation Kuqari do të jetë një ndër banorët që do t'i bashkohen kastit të Big Brother VIP Albania në këtë edicion të tretë. Mbetet për të parë deri me datë 13 janar, deri tani është një ndër emrat më të përfolur së bashku me shumë të tjerë. Vendi 6, Ronaldo Sharka, nga 208.000 ndjekës ka shkuar në 210.000 ndjekës, ka rrëmbyer plus 2.000 ndjekës për këtë javë. Shumë i përfolur, gjithnjë me deklaratat e tij, shumë i klikuar mbi të gjitha, e nga ana tjetër, në ndryshe bëri edhe një deklaratë super fani që do të bëjë një film pornografik, po do të jetë më sukses se çdo film tjetër që është parë më përpara. Këto ishin 6 vendet e fundit, nëse mund t'i them kështu. Pas pak do të zbulojmë dhe 5 vendet e para. Tu tani fillojmë plus 2.000, plus 3.000, etjere, etjere. Pas pak në Top Radio. Vjen tani, si do ishte ndryshe, 1960 nga Angela Peristeri dhe Vedat Ademi. Edhe kam vetëm një urim për ju, uroj që buzët t'ju puthen nga dashuria e vërtet. Miq, jemi në pjesën e dytë të Social Top 5 dhe tashmë do dalim tek 5 vendet e para. Në vendin e 5 kemi Kiara Titun, e cila nga 791.000 ndjekës ka shkuar në 793.000 ndjekës, për këtë javë ka rrëmbyer 2.000 ndjekës. Vendi 4, Juliana Nura, një ish konkurente e Dancing with the Stars në këtë sezon të dytë, e cila në fakt nuk e ka lënë pjesëmarrjen e saj pa e komentuar, pa bërë deklarata, po dhe pa dhënë spektakël, për aqkohë sa ishte pjesë e formatit, absolutisht po. Për këtë javë edhe Juliana ka rrëmbyer 2.000 ndjekës, nga 185.000 ndjekës që ka qenë, ka shkuar në 187.000 ndjekës. Jo më larg se para disa ditësh, Juliana Nura ose Juliana ndryshe, ka bërë disa deklarata kundrejt Fifit, ku thot që Dancing with the Stars këtë sezon e fiton Fifi për hir të historisë që ka patur me Top Channel.
Ndërkohë, deklarata të cilat nuk janë pritur mirë nga pala tjetër, por Fifi do ta zbuloj pas pak se sa ndjekës ka rrëmbyer për këtë javë. Në vendin e tretë vjen Yll Limani, këngëtari i cili për këtë javë ka rrëmbyer 3000 ndjekës, nga 783000 ndjekës ka shkuar në 786000 ndjekës. Për punë ditësh do të vijë albumi i tij i parë me plot 12 këngë, të cilat jam më se kurioz, jo vetëm unë, por edhe sigurisht të gjithë ju për t'i dëgjuar, se kam përshtypjen do të ketë rryma të ndryshme. Më ka bërë shumë përshtypje kopertina e albumit, që në fakt është bërë trend tani që përgjithsisht këngëtarët nëpër albumet e tyre postojnë foto kur kanë qenë fëmijë apo foto nga fëmijëria. Kam një pretendim që albumi do të jetë shumë nostalgjik, edhe një album shumë intim, sa i përket historive të Yll Limanit, sa i përket zemrës së tij dhe patjetër që sa i përket rrugtimit të tij në muzikë. Vendi i dytë është Fifi, e cila për këtë javë nga 742000 ndjekës ka shkuar në 746000 ndjekës, ka marr plus 4000 ndjekës. Deklaratat ose më sa kundër përgjigjet e Fifit kundrejt Julianës nuk kanë qenë po themi aq të lehta. Ajo ka bërë një status shumë të gjatë në Insta Story, ku tregon se edhe nëse unë e fitoj këtë experience, nuk do ta fitoj për hir të historisë me Top Channel-in, po për hir të mbështetjes që kanë fansat e mi. Dhe po ashtu ka bërë tak çdo antar të juris sa për të treguar transparencën e saj, ku thuhet se kam qenë unë ajo e cila është kritikuar më së tepërmi dhe jo ti, Juliana. Ndaj kam një përshtypje që Fifi nuk e ka pritur mirë këtë deklaratë të Xhulit, nuk e dihet nëse vajzat janë sqaruar apo nëse do të sqarohen. Një gjë është pak po e sigurt, për post karrierës në Dancing with the Stars, nëse mund ta them kështu, Fifi do të sjell dhe po shijon super suksesin e super baladave të saj, gjë për cilën është mjeshtre dhe askush nuk ja mohon dot këtë kapel, nëse mund ta them kështu. Dhe vendi i parë, po si do ishte ndryshe, ka qenë kryefjala e javës, Donald Veshaj, i cili nga 335000 ndjekës ka shkuar plot 340000 ndjekës, duke kryesuar kështu me 5000 ndjekës për këtë javë. Na surprizoi me filmin, na surprizoi me deklaratën që tha nuk do të merrem me muzikë. Na surprizoi dhe mbi të gjitha me propozimin romantik për martesë që i bëri Bora Zemanit. Këto ishin personazhet që unë zgjodha për këtë javë. Siç vazhdoi e them, javës tjetër mund ta kesh Tiranën, nuk e dihet. Vjen tani hapësira publicitare.